Grupet e Task Force dhe Shoqërisë Rajonale të Ujësisë Kanalizimi Shkodër vjojnë pa ndërprerje reformën e ujit në debitorëve, me qëllim shlirjen e detyrimit të përmbetura, por dhe respektimin e ligjit nga qytetarët. 7 grupet e kësaj shoqërie janë shpërndarë në gjithë territorin e qytetit Shkodër për përcaktimin e kontratave informale dhe lidhje të paligjshme për të bërë të mundur formalizimin e çdo abonenti familjar apo biznes dhe për furnizimin me ujë të pishëm në 5 bashki të qarkut. Përgjesi të sforcës e usilësit në Shkodër, Arman Mida, thasin nga 22.000 debitor në fim të reformës, aktualisht kjo numër është ullën 16.000. Në kuadër të reformës të ujit e njëkës debitorit, janë ngritur 7 grupe që janë varsite në marës UKS Shkodër. Të fillë nga Thethi, nga Malësia Madhe, Vadesi, Puk, Vilipoj edhe Shkodra. Grupet janë të angazhuar maksimalisht për të eliminuar hupjet në rjetë, për të hekën lidhjet paligjshme, njëkës debitorit, në respektimit të akmarrëveshjeve. Në nisje të reformës ujit, shifat kanë kënë 22.000 abonentë debitorë. Ka një ramje të 16.000 abonentëve, duke njekur akmarrëveshjet, duke zbatuar pagesat mujore. Një falenderim i veçantë vjen për gjithë abonentët, si privat, si familjar, për korreksin që kanë njek akmarrëveshjet dhe pagesat mujore, dhe për bashkëpunimin që kanë dërguar deri tani me ne grupet e terrenit. Ju bëjmë apel të zbatoni akmarrëveshjet dhe pagesat mujore që të respektojmë ligjin. Task Force a Shoqërisë Rajonale të Ujësisë do të jetë pranishme përgjatë gjithë vitit në gjithë qarkun e Shkodrës, qoftë për mbledhjen e debive tek abonentët, por dhe për eliminimin e shkeljeve dhe lidhjeve të paligjshme, shpretet Mondibra për gjithë zonat e terrenit. Grupet e punës në terren, së bashku me Task Force-in qytetit Shkodër, jemi shpëndar në gjithë qarkun për vjeljen e debitorit. Dhe kjo punë do të vazhdoj gjatë që në qarkun Shkodrës mos ketë më asnjë klient debitor. Kemi pasur mirëkuptimin e çdo familjari, e çdo abonenti debitor, i bëjmë thirrje nga ana institucionale, Ujësisë Kanalizimi Shkodër, ju lutem shumë qytetarëve debitor të gjejnë bashkëpunimin të kujdesin dhe klientit në qytetin e Shkodrës, të bëjnë pakesat debitore përkatëse, se për ndryshe Ujësisë Kanalizimi qyteti Shkodrës do të marrë masat për abonentin debitor. Reforma ujit bënditë të shoqërirë në Ujësisë Kanalizimi Shkodër është një rrugë pakthim.